Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i bëri ehon hetimit për inceneratorin e Tiranës që realizoi aleatja e tij Partia e Lirisë. Në një deklaratë për mediat, lideri i opozitës solli në vëmendje se sipas kontratës bashkia e kryeqytetit duhet paguaj 11 euro për ton për depozitimin e mbetjeve. Por sipas Sali Berishës, edhe pse prej 6 vitesh mbetjet nuk digjen, bashkia paguan 29 euro për ton. Çka do të thotë se 16 apo 17 euro përfunojnë në kontot bankare të Edi Ramës dhe Erjon Velis. Vetëm me këte mekanizëm, Rama dhe Velia i kanë vjedhur 54 milion euro. Ja se si, Sharra është minier floriri e Edi Ramës dhe Erjon Velis. Berisha shfryzoi gjetjet e Partisë së Lirisë për të përsëritur akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama si përgjegjës për çështjen e inceneratorëve. Edi Rama është kreu i organizatës kriminale të djegësve që po përvetësojnë 100 milion euro. Kjo faktohet në mënyrën më të pakundërshtueshme me firmën e tij për kontratën e djegësave. Kontrat e cila është negociuar, është firmosur në kundërshtim flagrant. Por akuzat më të ashpra, Berisha i artikuloi ndaj prokurorisë së posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Kur ai që quhet SPAK është shnuar në një skap vetëm kundër opozitës, kur atë e mbulojnë plerat e aferës së djegësave. Në këtë situatë, Berisha u bëri thirrje qytetarëve të bashkohen me Partinë Demokratike e të ngrihen kundër qeverisë Rama.